Veç dhe ishte edhe, shka me thonë, sepse, do me thonë na, unë e kum diskutu me Magin edhe kjo me mua dhe Dina se këtu do me thonë s'ka me ndodhë diçka ma shumë, po tash është edhe pak me janë gjitë kësaj me thonë oto e ullë vetën pushtë, për që vjen mua e ma ebni për qafim e shtrijet e ndijet mirë, të unë e mendoj që zban edhe me bo te për ketë, sepse si cëllë njerë e kum thonë edhe 100 herë që ka nevojnë e për një për qafim, o si do mos me njerë që e ndijen, do me thonë zban me amur për dopsi ti po ban mas mërgimit, jo nuk ban magje mas mërgimit, s'ka shans me bo mas mërgimit, se dhe s'jam kërkush, edhe pse thot kjo, okej, kam djene, ku e diu në shka, thjesht se vjen për qafë mua dhe me ebni për qafim, nuk ban me njerë mi shku asaj me thonë po përdore si leska, ku e diu në shka, sepse, pse jo, të me thonë përderi sa... Si leska nuk e ka përdore unë këte fjallë. Përderi sa, okej, okay, përderi... Këte fjallë si leska, t'lu të mërgim, nuk e ka përdore pupa. Po si pula pa kryja, ata rallon ka keq o pupa. Po mos shërë mund zeti, pula pa kryja, ata rallon ka keq. Si leska nuk e ka përdore pupa, atë që kam pranu, e thash publikisht. Okay, si leska nuk e ka përdore pupa. Pra gjatë, kemi mi pa ketë klipet kush qka ka thonë. Êshtë përdore edhe fjallja si leckë. Po, e veç këtë deshta me thonë që mësta... Aden se do me thonë kjo me armën për qafu mu. Nuk i ka dhe vetë pajet kjo, sepse paja është edhe të unë, se unë e mujmë i thonë mësë më afra, po jo e vlonë, dina mirë, me për qafu, shka ko të keqe këto, a kuptan? E për qatës po du pak mësta... Magi, Orda. Këto kritika që banorët po i bojnë lidhje me këtë temë, apo i merë për mirë, apo i merë si shfryzimi rastit për me ndikutet edhe të mërgime? Për të mirë s'pe marë, për të mirë i marë Katerina kur të më thotë diçka nike, po? Naj kusht tjetër që më thotë diçka edhe di që është për të mirë. A këtë tjerat, knej in, knej dole, me që baj pupu, me një me hëtë na u knaqëm, pupu. E pse Katerinës edhe Nikos ja merë për mirë qena fjallë që ti thojnë? Me Katerinë më fillim s'kom posë raport, po e kom po që deri sët, ku një amull që të ngacoj, krejtë sanë që më ka thonë, më ka ndollë mirë. Edhe si Nike, fillim më ka provoku e tani e di që më sëmë full për të keqë, sëmë me nënë cilë homen, si më butër që e ko. E që shtu. Po sëmë dikujnë, bre, veç nërbës më bojnë që po fullin pa lidhjo. Ante, bi krejtë këtë situatë, që farë ndimi ke? Pupa që e kritikojnë më agenë, po thot që e ka pas për të mirë, për me e këshilu, njejt edhe Niko, njejt edhe banor tjerë, që kemi me i pa edhe gjatë primit sonte, se është, edhe pse është përmbyllë në primin e fundit, prap kanë gjetë diskutim, vend për diskutim rrëth kësaj teme, rrëth tre kanëshet, mërgim, juve dhe magi. Ardisa pas çdo katastrofe ose çfarë do shpërthimi që ndodhë, dhe ajo ka ndodhë në shtëpinë e Ismail Humit, edhe jo vetëm, po ka ndodhë në përrjete sociale edhe të publiku, të komentusit edhe të gjitha ta që ndjekin këtë program. Pon? Këta janë pasojat. Këta janë pasojat, na nuk mujmë e thonë, ka ndodhë një termet para, që ka dihën, një javë edhe tash nuk ka kur gjo. Pasojat e termetit është kja javë. Tash pupa është i pasin qertë totalisht, dhe më thonë, është totalisht i pasin qertë. Fillimisht është i pasin qertë, për shumë kur i thotë, kur mundohet me kritiku ose me këshilu, a i thotë për e këshiloj magin, mirë po ti e të e këshilu një vajzë që ishë në dashni, një fëmi që është në dashuri, edhe nëse a thu një fjallë a që të ranë, atër dëshë me kuptu që ajo është ndje diçka për atë djallë, pa marë pasysh, se ti me ndanë që ajo është e përdorën. Tash mund duke të thuj, magi është e përdorë mërgimin, mërgimi është e përdorë magin, unë me ndoj që ti e tu i përdorë të dytë, se nuk e histori tanën, nuk është të ndodhë kur gjo me ty, e tash po merësh me historinë e tjerve. Fillimisht, masnej, juvje cila refuzon me dhanë koment, sepse tash duhet... Më u përsërit, prap. Tesh duhet më u përsërit, kuptohet që duhet më u përsërit, po për shembull ka obligim ndaj magit më u sqaru, sepse magi e ka idealizu. Unë e bilen disa prajme, këto i kam thanë magit, atë që ka ndjenë ti për juvin, ishtë adhurim. Se magi vërtet e ka adhuru juvin, si personalitet, si femen,
si, si gjithçka, si paraqitje, si veshje, si sjellje, si gjithçka. Po, ka pas edhe fjalë të mira për të gjatë çdo prime. Po, gjatë gjithë kohës, edhe tash pse mi hup magin si njeri, pa marr parasysh. Do të më gjet hapsin me ju ofrua dhe magit, pa marr parasysh se çfarë gabime janë bë. Kënej magi e cila lund të fortën edhe thotë unë s'ni për këtë, s'ni për këtë, s'ni për këtë. Mergimi i ka bo, çka do që i ka bo magit, magi e din çka ka bo mergimi edhe është e pregaditën që ai mundet mi bo prap. Unë e besoj që magi nuk është njaq e pa menshme që me menu që mas që sajna mergimi nuk kam me ba ma kur gja edhe s'kam i lindu ose s'kam me... Ata janë të përpjek me gjetë një ngrohësi pranë një tjetër duke marë parasysh që janë larkë familjeve të veta, janë dë njerës që ja kanë pas një përvojë së bashku, fundi-fundit ata nuk e kanë pas as një ndërpremje me thanti për një arsye. Ata kanë kërku një distancë, shkaku i komunikimit, shkaku i gjithasaj rëmuje që u bo. Këne e kemi mërgimin i cili thot nuk du me majtë, nuk du me majtë kontakt me asnjonin, me bo afirmitet me asnjonin prej vajzave. Një farë mënyre e denon veten për diçka. Me gjithse ai ka vazhdu me majtë kontaktet me të gjithë, edhe po mundohet me qenë korrekt me të gjithë, prapë se prapë pi ka njerë ka një nevoj pak ma e madhe për me përqafu magin. A kanë me drejt banorë që kanë prapë dyshimet e kjo pjesë, kanë prapë kritika, kanë prapë krejtë këto diskutime rreth kësaj tema? Se duhen me pas dyshime. Unë e mënoj që për shembull sa i përket magjit edhe mërgimit, gjitha kanë qenë transparente. Edhe ata të dy njerët janë të rritun, edhe e kuptojnë fare mirë që munden me qenë një ditë të lëndum. Me bamës me qenë lëndimin dashuri, dashuria nuk do të kishte ekzistu hiç. Nuk do të kishte, një, unë e kam thënë disa herë, vazhdoj të them. E bukra, e çdo dashnia është që e dhimbja që vjen mas dashnisë. Se atë dashni kërkuj nuk i ka zgjat për jetë. Dashnia ka dhe dhimbje dhe lotë dhe përlamje dhe gjitha i ka. Kështu që dhimbjet e dashnis janë dhimbjet më të bukra që mundin i mi prietu në i herë. Po në alem të juve, Magi Mairët konsideroj që të ka pas shoqa. Ti, a e mendon vetën që e kin da jo obligim da i Magit? Dë gjarë disa, shoqëria nuk krijohet për një muj, besoj, edhe të konsiderosh dikën shoqe, besoj se i donë ca kohë gjata, ashtu si që kam unë marrëdhëniet me shoqet e mia që i kam ndër vite. Shoqëri, okej, okay, se fjala shoqi përdoret, se s'ke si e qun tjetër dikën, e kam shoqe, po besoj se shoqe brenda një muji, as se kam pas, as m'ka pas. Kemi pas afrimitet edhe për këshillat që tha Magi, në kohën që i kam dhënë këshillat, ja kam dhënë me zemër, edhe në kohën që i kam dhënë këshillat, nuk kam pas afrimitetin me mërgimin. Ka qenë hapsira, edhe për tradhtin nuk mund ta quash me dikën që e ke njoft në një format loje, tradhti, për mendimin tim, ose duhet ishte një raport lidhje, nëse do u qunë të tradhti.